Përshëndetje, mirëmëngjes të gjithë miqtë Rreze Diellit. Po takohemi së bashku si çdo ditë në këtë orë për të qëndruar në hapësirat tona dhe në shoqërinë e të ftuarve dhe argumenteve që do trajtojmë sot deri në orën 11 në transmetim të drejtë për drejtë. Sigurisht që për sa I përket aktiviteteve të ditës së sotme, përsëri vëmendja do të jetë e përqendruar tek përfundimi I numërimit kutive që kanë mbetur, një numër I kufizuar në lidhje me këshillat bashkiake, sigurisht dhe ne në bashkëpunim me redaksinë e informacionit do të ndjekim zhvillimet më të fundit minutë pas minute. Ndërkohë, nëse referohemi hapësirave tona, ne si gjithmonë do të fillojmë me parashikimin e fatit, do të vijojmë me parashikimin e motit, më pas me almanakun dhe me faqet kulturore të shtypit të shkruar. Do t'i lëmë dhe kohën e durë temës së ditës ku do të bëjmë një konkluzion le të themi për sa I përket zgjedhjeve të 21 qershorit, rezultateve të shpallura për sa I përket 61 bashkive në të gjithë vendin dhe sigurisht përfundimit të rezultateve në lidhje me këshillat bashkiake. Sigurisht që ka diferenca dhe gjithçka ne do ta diskutojmë me kolegun Brahim Shima, gazetar në shqiptarja.com dhe me analistin në Spartak Topollaj. Pas temës së ditës do të vijojmë me materiale të cilat e bëjnë më dinamik mëngjesin, konkretisht Good Morning Fitness dhe aktivitetet e fundjavës. Më pas, zhvendosemi në kuzhinë ku na pret zonja Tefta, besoj që edhe sot do të gatuajmë gjëra shumë të këndshme për fundjavën. Do të sugjerojmë përbërës të shëndetshëm dhe do të gatuajmë së bashku në kuzhinën tonë këtu në Rreze Dielli. Pas zonjës Tefta, do të vijojmë me të tjera hapësira, konkretisht do t'i referohemi sugjerimeve tona për sa I përket drejt punës. Një minutazh I rëndësishëm, mjaft orientues për të rinjtë dhe për prindrit. Edhe sot ne do t'ju sjellim, sigurisht me kamerën tonë, jemi munduar të fokusojmë të tjera përvoja të suksesshme, të cilat ju mund të merrni si model për të vënë qëllime vërtet në jetën tuaj, qëllime të rëndësishme. Si për herë do ta përmbyllim me hapësirën e mjekut, një hapësirë besoj shumë e vlefshme e cila ditë pas dite ju bën që të dëgjoni këshillat më të rëndësishme nga specialistët më të mirë këtu nëpërmjet studios tonë. Atëherë, miqtë e mi, pa humbur kohë, fillojmë njëherë me parashikimin e fatit dhe më pas vijojmë me hapësirat e tjera bashkë. Horoskopi ditës së sotme. Dashi. Dashuria do kalojë në plan të parë gjatë kësaj dite. Do keni një komunikim të mirë me personin që ju gjendet pranë dhe do filloni të bëni dhe plane për të ardhmen. Beqara do jenë gati për të pranuar ftesa dhe për të nisur aventura kalimtare por emocionuese. Demi. Marrëdhënia juaj me partnerin do të jetë e tendosur sot. Nuk do bini dakord për asgjë dhe secili do kërkojë të dalë tia. O vazhduat kështu ka rrezik që shumë shpejt gjithçka të marr fund. Beqara do kenë vështirësi për ta bërë për vete personin që duan dhe do mbeten sërish të vetmuar. Binjakët. Ditë shumë e zakonshme do të jetë kjo sotmja për të gjithë ata që janë në një lidhje, do bashkëpunoni me partnerin në pjesën më të madhe të kohës. Megjithatë, nuk do t'ju mungojë asnjë debat I vogël që është normal për një lidhje. Beqarët nuk do jenë me fat dhe do mbeten vetëm. Gaforiat. Ditë e nxehtë kjo e sotmja për të dashuruarit, do keni mosmarrveshje dhe një pasnjëshme me partnerin dhe do bëni ashtu siç mendoni për momentin. Gjërat nuk do ecin mirë, beqarët do jenë euforik sepse do arrin ato që duan. Luani. Jeta juaj në çift do të jetë shumë e mirë gjatë kësaj dite. Do flisni me qetësi për gjërat që do t'ju shqetësojnë dhe do t'i zgjidhni shpejt ato. Beqara do realizojnë disa takime interesante të cilat do t'ju ambushin zemrën me gëzim dhe shumë shpejt mund të ndryshojnë statusin. Virgjëresha. Yjet do ndikojnë shumë sot në jetën sentimentale të çifteve dhe gjendja do stabilizohet më shpejt nga sa e kishit menduar. Beqara duhet të shfrytëzojnë çdo mundësi që do t'ju jepet për takime sepse në të ardhmen ato nuk do të jenë të shumta. Peshorja. Edhe pse jeni në një lidhje, sot do I hidhni shikime diku tjetër dhe do flirtoni me disa persona. Ky në fakt do të jetë gabim I madh që mund të ketë pasoja të rënda. Beqarët do jenë të paqëndrueshëm në mendime dhe nuk do dinë çfarë hapash të hedhin. Akrepi. Ditë mjaft e favorshme kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje, do jeni gati të bëni çdo gjë që do t'ju thotë partneri vetëm që harmonia dhe entuziazmi të mbizotërojnë në jetën tuaj. Beqarët mund të fillojnë edhe aventura kalimtare pa të ardhme, por që do t'ju emocionojnë pafund. Shigjetari. Do keni plot ide të mira sot se si ta bëni më harmonike jetën tuaj në çift dhe do përjetoni emocione pafund. Beqarët do jenë me fat dhe do arrin ta bëjnë për vete personin që kanë pëlqyer prej muajsh të tërë. Shumë gjëra të ndryshojnë për ta.
Briciapi. Nuk do bini dakord për shumë gjëra sot ju që jeni në një lidhje, prandaj nuk do mungojnë as debatet me njëri tjetrin. Beqarat do ndihen mirë edhe me statusin që kanë, prandaj nuk do kërkojnë me ngulm ta ndryshojnë atë. Ujori. Do e zgjidhni një nga një të gjitha vështirësitë që keni pasur në jetën tuaj në çift kohët e fundit dhe do jeni më të qetë. Mbrëmja do jetë elektrizuese dhe e mbushur me emocione pafund, beqarat duhet ta shfrytëzojnë çdo mundësi që do t'ju jepet në mënyrë që ta ndryshojnë sa më shpejt statusin. Peshqit. Mos bëni gjëra të pamenduara sot ju që jeni në një lidhje, sepse padashja mund ta lëndoni atë që keni në krah dhe do prishni harmoninë që ka mbi zotëruar. Beqarat duhet jenë të rezervuar dhe jo të hidhen në krah të secilit që do t'i josh. Ndërkohë, do të kalojmë tani në një tjetër moment kurioz, siç është almanaku I ditës. Besoj të gjithë jemi kurioz të zbulojmë më tepër detaje rreth datës së sotme, personazhe dhe ngjarje që kanë lidhje me këtë ditë. E ndjekim bashkë. Qershor 2015, dielli ka lindur në orën 5:09 minuta dhe do të perëndojë në orën 20:18 minuta. Kohë zgjatja ditore do të jetë 15:09 minuta e 11 sekonda. Më 26 qershor të vitit 1968 lind futbollisti italian Paolo Maldini. Gjatë karrierës së tij ka fituar 26 trofe, midis të cilëve 7 tituj kampion, një kupë të Italisë, 5 superkupa të Italisë dhe 5 kupa të kampionëve në Champions League. Konsiderohet si një ndër lojtarët më të mirë italian. Më 26 qershor të vitit 1971 lind motociklisti Max Biaggi. Gjatë karrierës së tij ka fituar 4 kampionate botërore, të klasit 250 dhe 42 deri në 215. Është ngjitur në podium mbi 70 herë. Më 26 qershor të vitit 1993 lind këngëtare amerikane Ariana Grande. Ndonse ajo është mjaft e re në moshë dhe sapo e ka nisur karrierën, Ariana Grande është bërë një ndër emrat më të pëlqyer në Amerikë. Disa këngët e saj më të njohura janë The Way, My Everything, Problem, Break Free e të tjerë. Fjala e urtë, miku i mirë në ditë të vështirë. Kuriozitet. Një kafene në Stamboll punson persona me sindromën Down. Mirë se keni ardhur zotëri, çfarë dëshironi të porositni? Në shikim të parë, nuk ka asgjë të pazakontë në Down Cafe, e cila ndodhet në një nga lagjet më të mira të Stambollit. Emri I kafes është një paralajmërim, në të vërtetë të gjithë 25 të punësuarit të moshës 18 deri në 25 vjeç janë me sindromën Down. Down Cafe është themeluar dhe krijuar për të krijuar vende pune dhe për të rritur vetbesimin e të rinjve me sindromën Down. Është propronari dhe ideatori I kafenes në lagjen Shishli të Stambollit. Mishtë Rreze Dielli, tani do të jemi pjesë e titujve kulturore të gazetave të ditës së sotme, shkojmë së bashku në këndin e shtypi dhe hedhim një vështrim të shpejt në shkrimet të ditës së sotme. E nisim me faqen 20 të gazetës shqiptaria.com. Pirgu e Ermonela Jaha pushtojnë skenat e botës, koncerte gjithë verën, Pirgu këndon dukën e Mantovës, Rigoleton, deri në fund të qershorit në operën e Vjenës.
dy këngëtar të suksesshëm në të gjitha skenat botërore, skenat operistike. Nga gazeta shqiptarja.com hidhemi te gazeta Shekulli ku në faqen 18 dhe 19 lexojmë. Krimtaria Rreze Dielli ushqehet nga dialogu me botën shqiptare. Ngjarje të fund shekullit dhe realiteti i përditshëm vijnë në krimtarinë e Rreze Dielli. Është një shkrim nga studiuesja Feride Papleka. Nga gazeta Shekulli do të ndalemi tani tek e përditshmja Panorama ku në faqen 21 lexojmë. Dhunë seksuale e drogë në skenën e teatrit kombëtar. Pas Beogradit, Shopping and Fucking vjen në Tiranë nga regjizori Berisha, i cili nuk ka kohë për romanca, po për shfaqje brutale dhe provokative, siç shprehet ai vetë. Atëherë, miqtë të Rreze Dielli, këto kanë qenë shkrimet kryesore të gazetave të sotme, do të vijojmë të ndjekim edhe një herë së bashku parashikimin e fatit, më pas një hapësirë publicitare. Horoskopi ditës së sotme. Dashi, dashuria do kalojë në plan të parë gjatë kësaj dite. Do keni një komunikim të mirë me personin që ju gjendet pranë dhe do filloni të bëni dhe plane për të ardhmen. Beqara do jenë gati për të pranuar ftesa dhe për të nisur aventura kalimtare por emocionuese. Demi, marrëdhënia juaj me partnerin do t'jetë e ndosur sot, nuk do bini dhe akord për asgjë dhe secili do kërkojë të dalet ia. O vazhduat kështu ka rrezik që shumë shpejt gjithçka të marr fund. Beqara do kenë vështirësi për ta bërë për vete personin që duan dhe do mbeten sërish të vetmuar. Binjakët, ditë shumë e zakonshme do t'jetë kjo e sotmja për të gjithata që janë në një lidhje, do bashkëpunoni me partnerin në pjesën më të madhe të kohës. Megjithatë, nuk do t'ju mungojë asnjë debat i vogël që është normal për një lidhje. Beqarët nuk do jenë me fat dhe do mbeten vetëm. Gaforia, ditë e nxehtë kjo e sotmja për të dashuruarit, do keni mosmarrveshje dhe një pasnjëshme me partnerin dhe do bëni ashtu siç mendoni për momentin. Gjërat nuk do ecin mirë, beqarët do jenë euforik sepse do arrin atë që duan. Luani, jeta juaj në çift do të jetë shumë e mirë gjatë kësaj dite. Do flisni me qetësi për gjërat që do t'ju shqetësojnë dhe do t'ju zgjidhni shpejt ato. Beqarët do realizojnë disa takime interesante të cilat do t'ju ambushin zemrën me gëzim dhe shumë shpejt mund të ndryshojnë statusin. Virgjëresha, yje do ndikojnë shumë sot në jetën sentimentale të çifteve dhe gjendja do stabilizohet më shpejt nga sa e kishit menduar. Beqarët duhet të shfrytëzojnë çdo mundësi që do t'ju jepet për takime sepse në të ardhmen ato nuk do të jenë të shumta. Peshorja, edhe pse jeni në një lidhje, sot do i hidhni shikimet diku tjetër dhe do flirtoni me disa persona. Ky në fakt do të jetë gabim i madh që mund të ketë pasoja të rënda. Beqarët do jenë të paqëndrueshëm në mendime dhe nuk do dinë çfarë hapash të hedhin. Akrepi, ditë mjaft e favorshme kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje, do jeni gati të bëni çdo gjë që do t'ju thotë partneri vetëm që harmonia dhe entuziazmi të mbizotërojnë në jetën tuaj. Beqarët mund të fillojnë edhe aventura kalimtare pa të ardhme, por që do t'ju emocionojnë pafund. Shigjetari, do keni plot ide të mira sot se si ta bëni më harmonike jetën tuaj në çift dhe do përjetoni emocione pafund. Beqarët do jenë me fat dhe do arrijnë ta bëjnë për vete personin që kanë pëlqyer prej muajsh të tërë. Shumë gjëra të ndryshojnë për ta. Bricjapi, nuk do bini dakord për shumë gjëra sot ju që jeni në një lidhje, prandaj nuk do mungojnë as debatet me njëri tjetrin. Beqarët do ndihen mirë edhe me statusin që kanë, prandaj nuk do kërkojnë me ngulm ta ndryshojnë atë. Ujori, do e zgjidhni një nga një të gjitha vështirësitë që keni pasur në jetën tuaj në çift kohët e fundit dhe do jeni më të qetë. Mbrëmja do jetë elektrizuese dhe e mbushur me emocione pafund. Beqarët duhet ta shfrytëzojnë çdo mundësi që do t'ju jepet në mënyrë që ta ndryshojnë sa më shpejt statusin. Peshqit, mos bëni gjëra të pamenduara sot ju që jeni në një lidhje, sepse padashje mund ta lëndoni atë që keni në krah dhe do prishni harmoninë që ka mbizotëruar. Beqarët duhet të jenë të rezervuar dhe jo të hidhen në krah të secilit që do t'i josh.